që ato po me mushte. Ato e shkela, ajna i mur përët edhe iku, kejt fojem. Plësu më rehen ata dë, tash mos më folin heq. Edhe dola me hu pas me hu pës vëti. Kju. Zdi që a bëj pa ata tash. A ke fol me shterë së mbesët? Jo, vësë së më qelë telefonin. As tyja? Jo, vësë për më qelë, a ke problem të tjetë. Tri herë këmë thirë, pisa bojt, ka lajmë, sa në piti. Provoje, be, provoje, ti thirë, në është ta... Provo, ti se ty të qelë, o vje, ty të qelë. Provo, be, të rëte. Kone është as me thirë, në së po ka kuptim. A që të në zajtë, ma kishë prunë. Po, bre, dhe që të ekspresa, kishë ndryu të shumë, ma ka marjera, zote. Me thirë, me ndru krejtë. Shumë Hajt për thirë e më për provaj. Së ma qelë mu provaj edhe ti. Hajt. Manoli. Allah ila. Po, Allah, hajt provaj, hajt provaj e ti. Provaj e mu i dhe nuk garan. Provaj e ti se së po ma qelë mu që era trejtë sot që jam të thirë. Ti sa bojt. A të fashtirë që. Manoli edhe mu. A dhe ty pëta Noli, a? Provo ti se ty ta qelë. Ja, me burë dhe e mazane e athiru ma e. Po, mu s'ma qelesh, provo për të rënë. A di shka, e bona plan me bo një grillë sët, thash me thira ato, thash, apo vje dhe ti, po, unë s'kam burë pare me shtu për të tonë, s'kish pare, aj. Ola, së dita mirë o konë me bo një grillë, po... Një një qinerë, unë i kam një, 50, po tash që kiti një, 50, edhe për tonë me shtu. Kam që të që një 40 i pas në qëtëm. Ja, 40. Këqërë se ki të ki, këqërë në gjepa, këqërë se dollin t'ju dhe në jo. Po i kam, po i kam të iloqë, bre, të iloqë që kam ja blenonës. Që, a ki dhe në jo, këqërë. O, së po më zëtë një, nuk kam. Këqërë për ma, se ki valoj, ki, këqërë që ne, këqërë se ki, alo. Qërë o burë për tomi shtu se s'kesh aj valoj. Që edhe që një zëjtë. Haj që edhe për naftë, o qëtu. O, mos e s'ko, mos dhët. Haj që edhe për naftë, qëtu e. Vesh mu shtri që të dhe mu më shkel naj kërë mu mytë krejtë. Po ka ka lakshë mëre, jo, jo. Gjyrit në gjejt diqka. Që janë një paketë. Bile edhe kur të më shkel, thot, ku ka konë zëtë një. I pashtë. Ajde mëre naj kërë. Se shumë prasën këtë të nditën. A pëthira dhe njerë, pëthira dhe njerë të aprovej në shta vje. 130 dhe është. Që e kë kam thirë? Qa për dëndë tash? Alo? Alo? Kë i e mërë që special telefonin? U e më dollë me hup, se qka për bëj për bëj shërë krejt, ma mirë për hupja dhe e një rahat edhe jo dë. Apo vjen se që është to puna, me arifin jam. Kuj e po vina po të morru? Ku më morë? Jo valoj se më shkelni, nuk o dzoj. Ma mirë dhe me një taksi. Pa jo bre burë se së shkel me kërë kërë ka të tutë. Jo bre Mustanin, hajtë se e këna kaluat o t'jollë. Jo, hajtë Mustanin, kalëcem ku i edhe po vim po të morru. Jo se më shkelni e dhjën nuk o dzoj. Ma mirë dhe me një taksi ma sigurët. Hajtë u kry, hajtë që për një 10 minuta aty jim. Hajt! Po mu pajtej, kam pasha zotin. Budala ka ka të tu që përshkel me kërti. Shumë, bre, budala, jo bëqë parti. Ingo. Kalua, ja bëqë. Ti? Ati në support me kini bërgjë mu. Kush? Jo dë, që jo këm qitë jashtë. Hajt se ti këthejnë ato, hajt dhe përbojmë grillë, co të përshkojmë për marru ma dhe shtirë, që në une, edhe ati këshërë mu isha edhe për veti, hajt dhe në ashtë të nadollim bëllë që të porë, shka i kim. Po të shkojmë për ta marrëm, e po qohë në unë ka dole, po qohë mu. A, po pagun. Kanë, valoj, zdive, s'kam tima, këshër se ki tima. O, kamarjerë, këshër, valoj, ki të gjepë që atë. Shkruj që atë, se ma vënd të bina, hajë. U vë numër, ajë, ku? Ku me ditë, edhe so. E që tash si të vjenë, ku me hi që i kosë më shkeraj për minoti. Ka mu këtë rëllohu bre burë, hajde. Kështë, ku të këmë nërejt skorën gotë, ti ki mu zga bëme e këto. Le që shtu, se vi të këmë le, edhe, po shke për marrë dhe shterë që nënë. Ani, hajtë. Në është të spritë të tjive me... Hajtë se me këshyre, në është e bëjt i shyre tjive, s'kom dhe i skorë. A ki shkrejtë? Po, më ndo këtë e këmë pasnë. Mirësh, po shke për marrë shterë që nënë, hajtë, ditë vina na, bane gotë i ti. Hajtë.
Hajde më kamër për dollë se s'kiri, hajde këtë. Nuk i dihet, pe unë qaj bon ati. Shka i e të bon, për pa e mërë mirë ti, a e në tokë bukës ose ja. Ua dujna me hu, për vlo. Qysh bre me hu? Po se qa po bëj për prishi. Po bre ju, se qa kina... Kaj po jem? Ngëm, kina vendus me Arifin e këmë thirë, edhe Arifin me boni grill sonte. Po dojna grill? Me... Po. Kë u për një me a? Po, një grill. Po, aj nuk o pare. Kë u? Right. As një se Kjo, kur s'pataj? Krejt ka një qenë pëqeje, se më pashtë mi ashtu 50, ja, 50 tuat. Vishë më pashtë një 100 euro mi ashtu. Valojnë, 100 jo, për 50 i pas në të fundë. 50, ja, ja, 100 do, qërë, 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 se i ki edhe... Pa nuk kam o, ja. Qërë, qërë, në alë, qërë. Qërë, qërë, bërë edhe këtu, qërë 100, pra dhe pra Arifin shtë një se s'kesh hajt. Hajt! Pra Arifin, hajt, apo vjen, dira ne, dira. Pa! Qëre kë, të më kejtë shpi, grellë para shpis. Kur bërë pi fukara lokit së ndulla. O, dikush po del, dikush. Që, një lezi jamin. Po qysh ma prumë një zuti, me dole dhe njerë në Gjermani, e me orë me kjerët shtrajta këto. Më fry. Edhe një qita ta snopat. Kosovo. Kështë që erdha në Kosovë, jashtë jëmë konë, vetë Sohina. E alla që dhe në Kosovë së dush, se kejtë dhe e din që Kosovë shtë në, që të hojë, pije, rije, fleje. Kur për të mërdore si më dollë, kur? Ufa. Tu vabbè, mi chiedo. Ciao, buon mezz'ora, se male. Alese. Cosa lei sta dopo sti? Mio, ho smetto. L'amore che fa ste a siamo. Ma vuoi, ma la che vuoi? Oi, hai hai fa summer. Hai da questa sta hin. Summer, si ha si c'è che tova po. I coso ti fa. Dico se può decidere. Vuoi fare chi ha già. Ma che vuoi? Ma che vuoi? Che vuoi? Che E pse se ti se kopër më më shpejt ti bësh? Hajde më ndër. Mos e po. Do shpi as ti to ç'i shtoj se ja po shkoj atko. Po shkoj atko. E, a mujtë bra? Allah do të thotë. Komo se mos se se çernë herë. Allah ide. E, a hazën dëshka. Ç'a? Çish çish tani. Çu ke zonë çish da. Historia gota. Jem kum. A do na to shotat? Çi kanë ato? Pipa për fumë, si mojnë, muak, muak, pështë, edhe, mu tek një dit, ja i e ka këtë pipin, edhe ja nisa me fyshtu, muak, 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 po, pa i dhe për pipa. Edhe sot atë dit, zone që shtëm kamerë. A, ti jalon për ta? E kam që të dikën, që shtëm kamerë. Para me në e pas me në e fraklarin e i t'ktina. Të venin e kishë bojë zdo dit. Ja, s'pëtet, s'pëtet, se ki përgjit dhe njëtë. Qka me bo? He! E, këni morë mishën! Ku a mishën? U! S'kena bje mishën. Mishën, o, qështë bëse ke morë tashka ka mishën. He, a të shka? A të shka, ama mu? Ama, ama, se kom plahur për kësi. Si me dalon qëto, e? Ua, më stani, rështir, rështir për akun. Hajt, më stani. Për shkoj për marron rrë me këto. Po, besën e kici, e këqyri nuk e lomo shim, hajt. E, sigur s'te shim. Ama, nivre, ama ne, Qeto bile, qeto mon apë dhe mësë... U kry! Ha, shkëni! Haj, veç rruj ose po kodosh! Po qka të bëjsh, qëtë zjam, mos e le mushim, qaq! Haj, mos të anin! Qeto bile rruje! Ti e më kodzën!
Kallojnë për të lënë ka dora. Ue, për të i kamera o shi, valoj. Do të me nalon pa mish. Ja, për një mi meqëm. E shti mana. Edhe nuk jesun pa mish heq. Kjo, për mire këmë dreq, edhe rruhet të pi nuk soset, se ke po kërë shqiptarë dhe kanë të një pikë që e kanë sos. E me qëmë një mëne, ullë pas në rruhet a jashtë, gullë me dhe Elizabeth. E marë që tërë se në dy, edhe kjerë se në të dhe me përku. Edhe që të dy, edhe... Në mërë skora? Pashtina. O, qërë e komë, mërë? O, është t'ina mërë, në se një si shiu. O, komë, mërë, komë, komë. O, e që mjë e kërë, shkëra? O, që t'ashtë komë, mërë, krejtë.